nga malet e gorës dhe konkretisht ky kavanoz dhe ky produkt është mjal nga pema e gishtenjës. Po. Bletët i kemi quar një park bletësh në pyllin me gishtenjë dhe është me përqindje më të lartë se mjalti me shumë lule nga gishtenja. Okay. Në qa sezoni bëhet kjo mjal? Vjelja dhe prodhimi i mjalti i këti produkti bëhet qeshor korik. Po, vlerat ushqyese po themi ose çfarë, për çfarë mund ta përdorim? Përdoret për hazmë, për mushkëritë, për stomakun, për rigjeneron qelizat e trurit. Shumë. Për të porositur këtë mjalt special, klikoni linkun e mposhtëm.